Skandali i ri për BBC, libri i ri zbulon mashtrimin pas intervistës së princeshës Diana. Një libër i ri ka sjellë sërish në vëmendje një nga momentet më të diskutueshme të historisë televizive britanike, intervistën e famshme të princeshës Diana në vitin 1995. Autori, Andy Webb, ish gazetari i BBC-s, pretendon se rrjeti publik britanik ka ditur prej dekadash se intervista u sigurua përmes mashtrimit dhe se qëllimisht e ka mbuluar këtë fakt për më shumë se 20 vite. Libri i titulluar Tradhtia e princeshës Diana publikohet sot dhe pretendon se zbulon shkallën e tradhtisë ndaj princeshës dhe mbulimin e mëvonshëm. Publikimi i tij vjen në një moment delikat për BBC-n, e cila aktualisht përballet me kritika të ashpra për redaktimin mashtrues të një fjalimi të Donald Trump. Sipas një hetimi të pavarur të kryer në vitin 2021, gazetari Martin Bashir kishte përdorur dokumente të falsifikuara për të krijuar vëllait të Dianës, Charles Spencer, për shtypjen se njerëz të afërt e spiononin princeshën dhe se puna e tyre lidhej me shërbime sekrete. Ky manipulim ishte vendimtar për të bindur Spencer që të ndërmjetësonte intervistën historike. Autori, Andy Webb, shkon edhe më tej, duke thënë se brenda BBC-s disa persona e dinin të vërtetën vetëm 4 muaj pas transmetimit. Megjithatë, ata zgjodhen të mos e informonin Dianën, duke e lënë atë në një gjendje pasigurie të thellë, një pasojë që sipas librit vazhdoi të ndikonte në jetën e saj deri në fund. Dokumentet e falsifikuara sipas librit bën që Diana të besonte se rrethi i saj ngushtë ishte duke e tradhtuar. Ajo dyshonte te policia, ndihmësit dhe madje te sekretarja e saj personale, duke u distancuar nga shumica e njerëzve që e kishin mbështetur. Në një intervistë, Webb thotë se Charles Spencer lidh këtë izolim të Dianës me ngjarje tragjike që do të pasonin. Ajo e humbi besimin të gjithë, tha ai. Dhe 18 muaj më vonë e gjejnë në një Mercedes me një shofer të dehur, një situatë nga e cila ajo nuk kishte më asnjë mekanizëm mbrojtës. Pretendimet e librit pritet të rikthejnë debatin e ashpër për etikën journalistike të BBC-s. Rrjeti tashmë e ka pranuar se dokumentet e Bashir ishin falsifikuar dhe ka kërkuar falje, por akuzat e reja për një mbulim të qëllimshëm shumë vjeçar e vendosin BBC-n sërish nën presion.